Kjo dit e vizitave u Robert Allahut, po ma kujton vizitën e madhe që banorët e gjenetit ja bëjnë Allahut te bareke u teala. Atë dit u Robert Allahut, kur banorët e gjenetit të përfundojnë në gjenet, e banorët e gjehnemit të përfundojnë në gjehnem, Allahu te bareke u teala do t'i thëret banorët e gjenetit dhe do t'i thot, ja ahle l'gjenne, inna rabbekum yastazirukum fa hayya ila ziyarati. O ju banorët e xhennetit, Allahu kërkon prej jush që ta vizitoni, andaj qohuni dhe shkoni vizitojeni Allahun azza wa jall. Edhe ato ju robër të Allahut, sa e madhe dhe sa e bukur është që ajo vizitë do të bëhet në ditën e xhumës në xhennetin e Allahut subhane, ditën në të cilën ne jemi sot. Do të qohen banorët e xhennetit me të shpejtë për të shku ta vizito, për ta vizitu Allahun e madh të barëke o teala, kur qka të shohin një perde e madhe prej drite, e në të është kursia e Allahut azzogjen, ku në të është i madhe zogjen në gjelalo. Pas ta jo ju vlazni do të këtë karike dhe mimbere, prej drite e karike edhe mimbere, prej erës të miskut, do të ulen banorët e gjennetit. Pas ta i Allahut të barëke o teala, pas perdesve, do t'ju thot banorëve të gjennetit, selamun aleikum, o ju banorët të gjennetit. Të gjithë ata që ofshim ne vrejtire, do t'i themi Allahut azze o gjell, Allahumme, ente selam, o minke selam, të barek të ja dhe l'gjelali o l'ikaram, o Allah, ti e selami, prej te e vjen selami, i lërso e shof, ja rabbel alemin. Pas ta i Allahut të barek e o teala, do t'i thëret banorët të gjennetit dhe do t'ju thot, ja ahle l'gjenne, ejnë l'levine e ta'uni, felem jerouni, o ju banorët të gjennetit, ku jenë ata që më kanë adhuruar edhe pse nuk më kanë pa? Ku jenë ata që e bën kurbanin për Allahun edhe pse ne Allahun nuk e kemi pa? Ku jenë ata që e falen bajrami sot për Allahun edhe pse Allahun nuk e kemi pa? Ku jenë ata që erdhën në këtë gjuma sot pas një lodhje të madhe edhe pse Allahun nuk e kemi pa? Hadha yawmul mazid, kjo është dita e shtimit, kjo është dita kur Allahu do t'i nderon njerëzit me shikimin e fytyrën e të madhit Allah te bareke ve teala. O ju robër të Allahut, si do të jetë halli nëse ndonjëri prej nesh apo ne të gjithëve na thuhet se do t'jen kryetari për kryetarëve, apo mbreti për mbretërve, apo presidenti për presidentëve, në fundin e javës në sheshin Skënderve. Wallahi gjumi nuk do t'nazen natën për përmallimi për t'a pat njëri të madh, atë artist apo atë këngëtar, atë futbolist apo të tjerët si ata, e si është malli dhe përmallimi i zemrës të besimtarit për takimin me Allahun e madh të bareke u teala. Pas ta ju ju robër të Allahut, Allahu gjellu ala do t'ju thot banorëve të gjennetit, ja ehle gjenne, hedë rëdhitum, o ju banorë të gjennetit, a jeni të kënaqur? E ata do t'i thonë, ja rëb, e si nuk jemi të kënaqur, e ku na i lajë në trashikimi i tokën e gjennetit? Atëherë, ato do t'i thonë, ja rëb, po t'i a i kënaqur me ne? E Allahu azze o gjellë, do t'ju thotoj ju banorë të gjennetit, po të mos isha i kënaqur me ju, unë nuk vaksha po halal tokën e gjennetit. Pastaj, ata Allahu gjellu ala, do t'ju thot, o ju banorë të gjennetit, a dëshironi ma, a dëshironi ma shumë se kjo që vakum dhanë? Ata të gjithë do thonë dhe qofshim ne prej tyre, Allahume, erina wajhek, o Allah, na i mundso që ta shohim fityrën tënde, ja Rabbi, na i mundso ta shohim fityrën tënde. Atëherë, Allahu te bareke ve teala do t'i urdhëron melekët që ta ngrenë pertën edhe hijabin, dhe wallahi nuk kanë pa banorët e xhenetit diçka më të bukur se shikimin e fityrën e Allahu te bareke ve teala. Wallahi, gjithë kjo bukuri që e shohim në qiell dhe në tokë, nuk është asgjë kaq e bukurisë sa ti te bareke ve teala. Fama u'tiya li ahli al-jannati ata'an a'zama min dhalik, dhe nuk ju është dhënë banorëve të xhennetit diçka më të madhe se ajo, shikimin e fytyrën e Allahu subhanahu wa taala. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e në qoftë se Allahu nuk do të va përfërson të shikimin, do të kishin vdek të gjithë nga shikimin e fytyrën e Allahu subhanahu. O ju vllazni, o ju të cilët e shpresoni xhennetin e Allahut azza wa jall, dijeni se pas nesh, pas së dunjaje, ka një takim me të madhin Allah te bareke ve teala. Pastaj Allahu te bareke ve teala do ta tret në njëri prej nesh dhe do t'ja përkujton mëkatet dhe gjunahet që i ka bënë në këtë dunja, deri sa i të mendon se të shkatrohet. Allahu dhe shko, se unë ai i cili të fsheha mëkatet në dunja ti kam falë sot në këtë ditë të madhe. E lusë Allahu në azze o gjeloj vlazni, që të ne mundëson që të jemi ne për atyre grupeve të njerëzve, e që të shkojnë të vizitojnë Allahu në matë azze o gjel. E lusë Allahu të barë kjo o teala, më zbohen shkak vepra dhe mëkatet tona, e që të pengohemi nga shikimin e fityrën e Allahu subhanahu wa ta'ala. Për arsye se wallahi nuk ka dënim më të madh për banorët e xhehenemit se sa së ne shohin Allahun azza wa jall mesi.
Wallahi edhe zjarri i cili do t'i djegën banorët e xhehenemit, nuk është asgjë karshi mos shikimin në fytyrën e të madhit Allah te bareke o teala. Wallahi o ti robi Allahut, a nuk të ka marr malli për Allahun azza wa jall, a i cili t'i dha këtë shikim? A nuk të ka marr malli për Allahun subhane, a i cili t'a dha digjimin, a i cili t'a dha nuhatjen, a i cili t'a dha të folurit, a i cili kujdes për ty kur ishe në barkun e nanës, la ilaha illallah, a i cili kujdes për ne e kur dolëm pas në jetën e kësaj dunjaje, a i cili kujdeset për ne natën edhe ditën, a i cili na ushqen te bare kjo t'ala dhe lishon shiu për qilit, a nuk përmallohemi për Allahun subhane, mirë bo dijeni wallahi, se shka ku kryeson i hires në gjennetet e Allahut, është shahadeti la ilaha illallah, se nuk ka kush që meriton të adhurohet pos Allahut azza wa jall. Wallahi nuk adhurojmë as filmat, serialet, as futballit, as punën, as gjësen, kashi Allahu të madh te bareke ve teala, për shkaqeve kryesore të hires në gjennetet e Allahut subhane dhe shikimin në fytyrën e tij o robër të Allahut, është falja e namazit, ajo është çelësi i gjennetit të Allahut subhane. Nuk ja bën halal Allahu xhella wala gjennetit atij njeriu i cili bëhet mendje madh kashi urdhave të Allahut te bareke ve teala. Që e të përkujtojmë ditët e kësaj dunjaje, kur ne në këtë ditë të nxehtë e në këtë ditë lodhje erdhëm edhe u takuam në xhamiat e Allahut subhane. Të nderuar vëllezër, wallahi transmetohet në transmetime se kur të përfundojnë banorët e xhehenemit në xhehenem e banorët e xhenetit në xhenet, Allahu do t'i thotë një grupi prej grupeve të banorëve të xhenetit: o ju besimtar, o ju banorët e xhenetit, pse nuk kënaqeni me këto mirësi që bakum dhan? E ato do thonë: ja Rob, si të kënaqemi kur një pjesë e vëllezërve tonë dënohen në xhehenem? Allahu te bareke ve teala do t'i urdhëron ata që të bëjnë ndërmjetësim për çdo njeri që jenë urë në një mexhelis prej tubim, në një tubim prej tubimeve, për ta madhëruar Allahun. Ndoshta unë e ndonjëri prej nesh do t'jetë prej banorëve të xhehenemit, e ndonjëri prej jush të ndërmjetëson për ne, e që të jemi së bashku në xhenetet e Allahut subhanehu ve teala. O ju vllazni, wallahi haxhi e ka kuptimin e tij, agjërimi e ka kuptimin e tij, namazi dhe rreshtimi i safëve ka kuptimin e tij, për të thënë Allahu subhanehu ve teala se kështu Allahu është i kënaqur që të jeni bashkë dhe bashkë do të jeni në xhenet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se banorët e xhenetit do të kapen dorë për dorë secili për të i pas jetit në xhenetet e Allahu subhane. Dirët e xhenetit, o ju robër të Allahut, është jenë të gjata dhe të gjana sa i largësia midis qiellit e tokës, dhe do të vijë një ditë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk do të ketë vend prej kushbës të madhe ku secili prej besimtarëve të shiron që së bashku të jenë në të. Elus Allahun te bareke ve teala me të mirat e dunjas dhe të ahiretit. Elus Allahun xhellahu ala na mëshiron ne prindërit tanë dhe gjithë besimtarët. Elus Allahun te bareke ve teala që ta bën kenar islamin edhe muslimanët e të poshtë në kufër.